I lirë me të mërmalet sa me fort maloria aq më i lartë vetbesimi. Kreu i partisë së lirisë Ilir Meta ka ndarë me ndjekësit një foto të fundjavës ku shihet teksa ngjitet në mal. Krahas fotos Meta ka një mesazh ku thot se sa më lart jet maloria, aq më lart është edhe vetbesimi. Sa më fort maloria, aq më lart maja dhe vetbesimi. Maletona më të larta, shkruan Meta.